Sot pas 81 vitesh nga fillimi i luftës antifashqiste që solli lirin dhe shtetin e Maqedonis, jemi para një ndarje të madhe në shoqëri, porositi presidenti i shtetit Stevo Pendarovski në urimin e ti. Në ceremoninë e djeshme me rastin e shënimit të 11-tetorit me medaljen e meritave për Republikën e Maqedonisë së Veriut, ai respektoi artistët më të mirë që kultivojnë këngën maqedonase, ndërsa sot vendosi lule për luftëtarët e rënë për mendoren e çlirimtarëve të shkupit përballë qeverisë. 11-tetori dhe lufta antifashiste le të jetë frymëzimi ynë për kapërcimin e ndarjeve dhe pajtimin kombëtar përmes respektit të ndërsjellë. Le të lëm me njën interesat personale dhe të punojmë për të mirën e përbashkët, të bekuar me mundësin për të jetuar në liri dhe pace në vendin tonë. Në këtë ditë historike, kur shënohet fillimi i luftës kundër fashizmit, kujtojmë atë brez të liridashësve që nuk hezituan asnjë moment të bashkohen dhe të japin sakrificën e tyre më të çmuar, thuhet në mesazhin e urimit nga kryetari i kuvendit Ala Xhaferi. Nga Kumanova revolucionare ku së bashku me Prilepin u hodhën të shtënat e para të luftës antifashiste, u drejtua kryeministri Dimitar Kovacevski. Ai tha se sot duhet të vazhdohet rruga e revolucionarëve që ishin në anën e duhur për paqe dhe për parim. Izborot në naçite prethodnici pokazhuva deka da se bide na vistinskata strana, znači da se izbere patot na mirot i na predokot. Site dosegašni, a особено идни одлуки на нашата држава и на Европската унија ќе покажат и докажат дека нашиот македонски јазик е признат и потврден, нашиот национален идентитет е признат и прифатен, а нашата држава е рамноправна со сите европски држави. Kryetari i opozitës VMRO-DPMN Kristian Mickoski nga Prilepi ka dërguar urimet për festën e sotme, e në urimin e sotëm ai nuk la pa kritikuar qeverinë se e ka paraqitur ndryshe historinë. I tokmu të tukot Prilep e započnata ta borba za slobodovanje, koja što denes ka praktično ja donese ova nezavisna, suverena makedonska država vo srcetu na Balkanot. I ne treba na toa да гледаме онака како што власта не тера да гледаме, туку треба да гледаме онака како што е вистината. А вистината е дека за време на Втората светска војна бугарските фашисти извршиле злостор на територијата на денешна Македонија, а македонскиот народ се обединил и го поразил тој злостор. Në këtë ditë 81 vjet më parë në Prilep dhe Kumanovë ngrit kryengritja popullore, e cila filloi luftën kundër fashizmit nga lufta e dytë botërore.